Linda, a mendon që publiku don të shohë më shumë nga ty përveç të qeshurave? Po, besoj që po. Ko ka shumë pyetje pa lidhje, shumë. Mendoj që po, po. Buzqeshja është armë pse? Po, besoj që po, edhe mendoj që çuçi thash edhe në përgjigjen e parë që jam kon më observuar se kom dashur më pa taktikat e krejtëve. Edhe pak a shumë kom marr informacione edhe veç kom kesh se kom dashur marr këtu më shumë. Edhe me shpërndarje. Absolutisht, po, edhe tash mendoj që është koha me u përfshi më shumë debate, edhe me nëse më jepet mundësia me vazhdu tutje patjetër. Po. A keni ndonjë fjalë? Interesant si pyetje, vetë që s'mund dokë. Po bash as pyetje s'mund dokë. Oj, oj dora zotën. Hajde shkojmë. Gani. Gani, gani u.